Krenar, unë të një prej vitesh, që kur ti ke qenë drejtori policisë së qarkullimit. Shefi komisariatit. Okej, se ne jemi gjithë shefa. Drejtori s'ka gjam dorë. Mirë, okej. Shefi komisariatit policisë në qarkullimin e Tiranës. Edhe më thënë drejtën ishte shumë e vështirë të kontaktoje me ty, të bisedoje me ty për shkak të seriozitetit edhe është pak shumë refraktar, me thënë drejtën, polic i rrep, thoshin. Më thënë, kur erdi krenari në detyrë në qarkullim, disi u bë Tirana, kishe qef të eci në rrugë. Çdo gjë në mend e vet, secili në vjedhe bardha, askush nuk thyen të rregullat e qarkullimit, madje mbaj mend për një problem timi që pata në atë kohë, kur shkoj ke komisariati atje, shikoj ishte i mbushur vetëm me motora. I kishte sekuestruar gjithë shef krenari. Jo, policët. Nëse, me ordrin tënd, sepse ti ishe i besuar i njërit prej ministrave, dhe themi më të mirë që ka pasur njëherë Ministria e Brendshme, i ndjeri zotin Nishani, i cili kishte zgjedhur nga akademia për të qenë aty dhe për të vendosur rregull. Sot krenari është në shesh. Vendos pak rregull këtu? Si e ke raportin me rregullin në shesh? Ne mundohemi të ndihmojmë njerëzit, sepse këtu njerëzit kanë nevojë edhe për këshilla. Shohim, çdo masë njerëzore stratifikohet. Patjetër. Ka kureshtar, ka persona, ka huligan, ka persona të cilët edhe mund të jenë potencialisht mund të jenë hajdut, mund të jenë provokator, pra gjithë të dhunshëm. Pastaj shpirti i turmës ka një, sepse duhet gjatë me shpjegu. Turma për shembull ka sheshimi psikologjik. Është një ndër termat më të rëndësishëm të turmës. Pra, po të marrim sikur 1/2 e kësaj turme të jenë profesor, doktorat dhe 1/2 tjetër, po themi, është i nivelit mesatar të qytetarëve, të jeni të bindur që këta. Kush do dominoj? Një minutë, do dominoj pikërisht ata të nivelit mesatar. Dhe kjo quhet sheshimi psikologjik i turmës. Ose sikur edhe një individ jetë shumë i formuar, shumë domethënë shpirti i turmës, emocioni i turmës e përfshin dhe ai shkrihet njësh dhe bëhet pjesë e plazmës kësaj turme. Pra turma në vetvete quhet si diçka unike, që ka emocion, ka mendim, ka reagim dhe gjitha shkulmat, emocionet që mund të ketë një njeri si individ, atë i ka dhe turma. Pra, stratifikimi i kësaj turme, duke e ditë shumë mirë si reagon, ne mundohemi njerëzit të ndihmojmë aq më tepër që këtu ne kemi ftuar dhe jemi munduar që të jenë nëna të fëmijët, pra shtresa vulnerabël, dhe mundohemi që pikërisht këta shtresa vulnerabël të ndihen sa më të sigurt. Pra, siguria është shumë e rëndësishme. Pra, ku ka grup, sepse është koncepti. Siguria nuk është gjithçka, por pa siguri nuk bëhet. Pa siguri nuk bëhet. Dhe në koncept, pra ju po ta shihni, kur nuk ka ndodhur që kemi 65 ditë në shesh, që këtu nuk ka ndodhur asnjë gjë. Asnjë incident. Tani gjërat vockla mund të ketë, ne jemi në një familje mundohet. Serioze. Pra njerëzit, jemi munduar të përçojmë një frym që këtu është qytetaria e Tiranës. Këtu, kjo Tiranë, ky bulevard i këndshëm nuk pranon dhunë. Këtu ne do të kapim objektivat tona duke treguar një edukat maksimale. Këtu në këtë shesh i kemi treguar gjithë botës se ne jemi pjesë e Evropës. Ne do të reagojmë si evropian, ne jemi njerëz të shkolluar, të formuar, të latuar, pavarësisht se kujt shtrese i përdor. Pra, dhe kjo në këtë formë jemi munduar që në thojza këtë sheshim psikologjik të realizotojmë pjesën më të mirë të mundshme. Kjo është qëllimi jonë. E parë. Po, qëllimi i saktë, qëllimi i lexuar drejt. Protesta dje, sot edhe nesër. Si duket? Në sytë të tua që je përdit këtu. Oscilacione do ketë. Njerëzit kanë shumë impenjime. Është muaj gusht, gjithë bota është me pushime, është parlamenti me pushime, janë kokat e mëdhaja të këtij shteti me pushime. Ke përgjithë, për bile, unë do t'i falenderoj gjithë këta njerëz që kanë ardhur. Unë vejre
që e bëjnë edhe me turne, sepse është një pjesë, ju po ta ditën e shtunë e vutëre, u ndrun turnet e 15 ditësit dhe ata që mezi e pesi u musheshi, Po, kishte një numër më dalë. Pra, kjo nuk quhet flag. Kjo quhet, ka një fjalë shqipe quhet flag. Flaga nuk është neologjizëm, flaga është ajo Rama Largjo. Dhe flaga është ke përsëri djegja blu. Nga të ka dalë, po, temperaturën e ka shumë të lartë. Se edhe flakën, po ta stratifikosh, në mesin e flakës është temperatura më e madhe. Edhe e flaga e vogël ne do ta mbajmë ndezë derisa presim. Vi shtatori, në shtator do vinë e i madh i vogël, thjesht i bindur. Ne kemi informacione, pse vetëm këta janë punojnë në mënyrë kapilare, edhe ne punojmë në mënyrë kapilare, edhe ne komunikojmë me njerëzit, këtu do zbresin studentët, këtu do zbresin punëtorët sezonal që janë duke fitu bukën e gojës, këtu do zbresin emigrantët, se diaspora është diçka tjetër, diaspora është ka përdredhje, janë pak disidentët dhe diaspora, pra janë disa terma që nga njeri gabojnë dhe shpresa jonë është e madhe që këtu do ta mbushim shesh. I madhe i vogël do t'jetë në shesh dhe vetëm me masën tonë do t'i tregojmë këtij regjimi, do t'i tregojmë këtij sistemi që kanë ngritur që kjo nuk funksionon më. Duhet patjetër ky vend, bulevardi i dëshmorëve, do shohi sinqerisht një Shqipëri të re, me shpresën e madhe që të vendosen rregullat e sakta. Le ta fitojmë. O nuk na do. A ke dëgjuar ndonjë me sha PS, me sha PD ose ndonjë parti tjetër? Jo. Ne jemi kundër kultit të individit. Ne jemi kundër këtyre rregullave ku individi vendos për gjithçka, për rregullat. Ne jemi për institucionet. Dhe institucionet do të jenë ata që do ta shpëtojnë këtë vend. Jam shumë i bindur. Krenar, si një ish punonjës i administratës shtetërore në një kohë saktuar, si shikon pozicionin e SPAK-ut në lidhje me shumë procese në hetim ku, le të themi, një pjesë e mirë e personazheve politikës dhe qeverisë janë në proces hetimi. Dhe mendon që ky shesh do ishte i mbushur nëse SPAK-u do kishte bërë, le të themi, 20% që në punës. Jo. Je duke folë me një person që e njeh mirë kodin e procedurës penale. Pikërisht prandaj. Dhe unë nuk vi në kurthin, pra, unë jam shpresë plot. Që SPAK-u, unë kam vënë një term, SPAK edhe DAJAK. DAJAK në kuptimin e mirë fjalës ose po e them latinisht, SPAK ad baculum. Pra ad baculum do të thotë 2 pika, kur mbaron bindja, fillon dhuna. Dhuna në kuptimin ligjor. Sepse në fundit SPAK-u çfarë është? Është një prokurori speciale e cila fillon me të, por nuk mbaron me të, sepse janë gjykate, janë disa shkallë, ke parasysh, pra njeriu presupozohet çdo individ i këtij vendi pavarësisht për çfarë mund të akuzohet, presupozohet i papajshëm. SPAK-u është një ndër organet, për mendimin tim, shembull që është duke treguar që funksionon. Pavarësisht vonesave. Gjitha hetimi është kërkim shkencor. Hetimi ka afate. Do dhe trimëri, do dhe por drejtësi e vonuar, drejtësi e mohuar, apo jo? Postulati nuk bie poshtë. Shiko, janë shumë shigjeta, janë shumë që ata ndikojnë. Unë jam shpresë plot që SPAK-u do finalizojë disa veprime. Por prap nuk dua që të zgjidhet gjithçka me SPAK. SPAK-u ka detyrën e vet. Ka detyrën e vet. Ti beson që Kryeministri Rama e Dorëçi edhe sigurisht ne këtu të mbushim shishën? Patjetër do të arrijë. Edhe ja këtu do jemi. Unë jam shumë i mirë. Dëgjoj, Anduel. Po më u them presim një pas. Ne ushtarakët kemi një shqisë të 6. Që është? Shqisa 6 konsiston. Domethënë ndërthuren shumë elementë si intuitiva, ndjesia, gjitha dhe gjithë informacioni total që përpunohet në një shpejtësi shumë të madhe dhe ne ndjejmë që ajo ditë nuk është larg. Do vi. Jam shumë i bindur që ai njeri do jap dorëheqjen, ai njeri po të ketë guximin
Ja kam thënë edhe një herë, një dorë të marrë ato ngjyra që ka dhe t'ja japi fëmijëve që janë shesh, dorën tjetër dorëheqjen, të riorganizohet, të fitoj prapë. Nuk kemi gjë fare me të, nuk kemi gjë fare me ama rregullat e lojës do të jenë më së saktë. Këto, ne po kërkojmë rregulla loje, se nganjëherë këta bëjnë edhe ndryshim sistemi. Jo, sistemi është ndryshuar në 90-ta. Ne duhet të ndryshojmë rregullat e lojës. Që këta i kanë vënë dhe imagjino, unë nuk mund ta perceptoj pse duhet të jetë i varur një deputet nga kryetari i partisë. Dhe ai është deputet i popullit, pra gjithaj nga buron. Ku është burimi i forcës i sovranit? Të deputeti, si e merr fuqinë ky deputet me listë pikërisht pra. Nëse do ndryshojnë të rregullat, ne ta fitojmë prapë. Nuk kam asnjë gjë me asnjë deputet. Por ama ky individ që do marri mandatin, do të ketë fuqinë e jashtëzakonshme që ta kundërshtojë çdo lloj individi i cili e shef se shkel rregullat dhe ligjet. Dhe unë jam shpresplot, për këtë po luftoj. Po ta marrësh holl me krahasim për post kretë retorikës se si bëhet këto. Mendimi im ky është. Më përmendet tani generalin. E ushtarakun, më falë. Edhe një ushtarak pritet që të vi në selin diplomatike. Si e shikon? Ka ndodhur, s'më mund që të ketë ardhur një njeri me staturën e tillë. Me staturën e tillë. Inshallah nuk blehet. Inshallah Unë do t'i tregoj një moment. A mund të blehet një ushtarak? Unë do t'i tregoj një moment personal. Po. Po zhvendoseshim me eskortën e presidentit Republikës. Po. Para nesh ishte eskorta e një X ambasadori të Amerikës. Ne kishim lëvizjen e shpejtë dhe unë jap urdhër që ta parakalohet me një. E parakalojmë ne. Ambasadori ishte ankuar te presidenti. Që? Jo bllokuar. Se më keni parakalu. Edhe në një moment, më thret presidenti dhe më pyet, i them, shteti im fillon me ju. Po. Nuk fillon as me ambasadorin dhe duke treguar se si unë respektoj protokollin, respektoj dhe atë person, respektoj dhe shtetin tjetër. Patjetër. Pra domethënë ka rregulla, ky shtet ka rregulla. Ti je i pari venit, ndryshoj rregullat, nuk mundet asnjë ambasador me diku dy, nëse të pra domethënë këta janë mësuar ambasadorët edhe janë mësuar të ndikojnë në çdo lloj forme mbi këtë shtet. Ne nuk presim të ndikojnë. Ne presim të na ndihmojnë. Ne presim edhe të na vlerësojnë se ku ka arrit niveli i demokracisë tonë. Sepse, shiko, është edhe anë e mirë që nuk po përdoret dhunë edhe nga krahu tjetër. Se do ketë pra, dhuna është dhunë, është impuls. Ti mbjen, unë do të bi. E ke parasysh, pra, domethënë kjo gjetje e ndërmjetme është shumë pozitive. Unë kam të pakte 20 vjet në këtë shesh. Hera parë në jetën time, domethënë që unë jam në krahun tjetër. Gjithmonë kam qenë në pjesën e forcave blu. Ke parasysh, domethënë dhe unë kam vujt shumë në mënyrën se si mu që oficer policie më kanë trajtuar. Gjysa e deputetëve të policisë. Të gjithë folësit. Një ambulancë? Po. Futa e! Unë kam diçka për të pyetur ata. Që kur të flasësh më Se ti më kujtove tani. Më fal. Jo, të lutem. Pra, çfarë do të them me këtë? Ambasadorin do ta shohim si një përfaqësues të një shteti, që neve të na ndihmojë dhe të na asistojë. Po jo në pikat që të ndërhyjnë deri në ca gjëra të vogla që nuk kanë shumë lidhje. Patjetër. Shpresojmë që mos ketë problem. Faktikisht ambulanca është këtu, por vjen nga provoja e eksperienca. Nuk e shpikin ashtu Bashkë dikush nuk ndihet. Do të jetë. Por, okrenar, se ti më kujtove diçka e ke këtë efekt të gatshëm. Bashkë kemi qenë në një situatë pikërisht në shesh kur je lidhur poshtë makinës me pranga. Do lidheshe sot poshtë kryeministris? Ta sheroj. Si ka qenë situata? Atëherë unë isha shefi i policisë që po drejtonin forcat. Partia Socialiste po protestonte. Ne kishim urdhër me përdor forcën. Po. Unë nuk isha dakord.
Për forcë, për forcën. patjetër. Dhe ndodhen, shiko, punonjësit e policisë janë gjithmonë sandviç, ndërmjet urdhrit që vjen sipër. Edhe Po, turmës. unë e cilësoja urdhër të jashtë lish. Atëherë ç'a të bëja? U detyrova. Shiko se shumë e rëndësishme. Po. U detyrova. Sakrifikoj uniformën, sakrifikoj veten time që asnjë qytetar që protestonte në shes mos të preke. Asnjë polis nuk ka përdorur dhunë, dhe u detyrova të sakrifikoj veten time që asnjë qytetar mos. Dhe këta socialistët nuk arrin do ta t'ja urrojë truni dhe mos më intereson fare. Unë jam krenar që atë ditë 10.000 veta kundër të gjithë forcave të policisë dhe planit masagjike, asnjë nuk u prek. Kjo është shumë e rëndësishme. Për këtë jam krenar, nuk ka rëndësi karriera ime. E rëndësishme është që atë ditë socialistët ndërtuan skenën e tyre, mbaron punë, pavarësisht se mu më shohin si Deli Azez, nuk ka rëndësi. Kurse për pjesën tjetër që kryeministri as nuk kam në kontekstin që mund ta thuash, atë ti hapën rrugën? Në kontekstin që mund ta thuash, Po. që mu lidh ne këtu jena lidhë. 10.000 vetë, 100.000 vetë jena lidhë dhe ne nuk do ikim nga ky shesh pa u realizu objektivat që i ka vanë protesta vetes. Këtu nuk ka kohë, këtu jemi gjithë paralel. Pra, dhe unë jam, nuk e kisha mendu kur një jetën time që asnjëherë. Por, e rëndësishme është që këtu nuk gjuhet në gurë, në mjetet forta, këtu nuk gjuhet molotov dhe nuk do guxoj kur kush ta bëj. Nuk do ndodh, sepse edhe vjen një moment edhe nuk e parandalim dot. I pare që do t'ja fut vrapit jam. Unë nuk dal kundër ish kolegët. Unë e di se sa lodhen, unë e di se sa në qa gjeni janë ata, janë të pa ushqyer, janë të pa veshur mirë, janë keq paguar, janë keq trajtuar, janë keq drejtuar, janë të keq trajtuar në konceptin e kompetencës sociale. Janë pengë. Çfarë do të thotë? O nuk i thot kush aulova. Patjetër. Nuk i thot kush me i van dorën në shpatull me i thanë ke parasysh. Pra se ka njerë kanë nevojë edhe për i fjalë të mirë, nuk trajtojnë. Pra, këta janë në mungesë të kompetencës sociale. Ka njerë, mu më dhimbse. Se janë, gjysa janë kolektiviqe. Por, disa herë ju kam bërë thirrje. Sidomos zinxhirit komandues. Mos të përdorin forcën jashtë ligjit. Forca është e mirë e përcaktuar në bazë të procedurave standarde. Dëgjoj. Po. Në momentin që ata do të përdorin forcën ose ta kalojnë përdorimin e forcës. Se ne kemi shumë një informacione se i vje urdhri nga brenda ose nga lart dhe bjeri, ke parasysh. Ta di kanë pas urdhër atë ditën e fundit të protestës në orën 12 të fillonin arrestimin e kokave drejtuese. A imagjinon do? Edhe ne taktikisht tham të riqë. Taktikisht i dham urdhër që 10-15 veta të rrinë bashkë dhe nëse i sulmohen nga civilat, pa treguar dokumentat, sulmoni dhe ju. Pra, policia do të jetë më së saktë. Në momentin që të ndalon, do të ketë patjetër një shenjë dalluese. Ose ndalon civili, do të jetë afër punonjësi i policisë me uniformë. Ky është tjetër. E para, e dyta, do të kenë bëjnë shumë kujdes. Se në turm ka gra shtazan, ka fëmijë, ka pleq në përdorimin e forcës. Nëse nuk janë të aftë, na thrasin, e marrun megafonin, gjysin e policisë, ti komandoj policë, shohin se si do vallëzojnë me ujqërin. Me sinqeritet më të madh. Ose Edhe do ta bëja këtë? Jo, po patjetër, e marrun megafonin ke për të pa 5 urdhra të ja policëve se i kam stërvitur. Edhe të shohin model në mënyrën se si do veprojnë. Është çështja e trajnerit. Ta kërkojnë trajner jashtë, i kanë trajnerët brenda. E para dhe dyta, se sinqerisht, nëse do të kalojnë forcët, janë këto ja tani ti zgjidh 100-200 vjet, a di çfarë do t'ju bëj? Vetëm do t'i lë. Do t'i lë që mbas 2-3 orësh mos kenë më fuqi me lëviz. Se s'kan ç'na bëjnë, do t'i bëjmë shi vezësh që i kena lanë diell, me squfur do t'i nxjerrim jashtë luftimit. Pra të gjitha metodat
këtë pajësore, me pamuk. Pra, ne i dim këtë teknika, taktike, unë di plan në masave, dim gjitha, dim dislokime në forca, do t'i lodhim që për zotën nuk do kenë mundësi me zhvendos 12.000 policë, të marrin edhe nga Ilirian Guard që i kanë ba si forca militare, ku kanë mshef gjysën e patronazhistëve, me 20.000 forca, 200 forca të marrë. Nuk kanë me mujt me naka, nuk kanë me mujt me ke përgjith, vetëm do t'i lodhim. Ke përgjith? Pa me dhe për të parë. Jo, Vallëzim me ushqit, e tha. Vallëzim me ushqit. Ke përgjith, sinqerisht vallëzim me ushqit. Prandaj, ja them këtë gjë, mos i lodhim policë, ne jena kundër policë i dumë fort, policia shpirti im, është zemra ime. Ke përgjith, pra, keni të bindur që asnjë këtë do identifikojmë me dhunë, i kemi dhënë provat, ne marrim sallën për personat, ne marrim shefat në terren, gjithçka. I falenderoj gjithë rastin për gjithë shefat që na kanë mbështetur, zëvendës drejtori, gjithë që na kanë mbështetur, që këtu sepse bile u them edhe këtu në kompjuter, do të jenë civilat e tjerë. Janë për ne, nuk janë për kënd tjetër. Jo mos bani, mos shkelni ligjin, civilat, të gjitha shërbimet e tjera të këtij shteti janë me na mbrojt. Me ndodh këtu një incident, Aleni, ke parasysh? Pra, e shohim pozitivisht, unë i sqaroj edhe personat që mundohen ndonjëherë filmojnë. Pse dekonspiron ti inspektorin ose agentin e krimit? Ç'ket, ai punon në shtetin. Po të ngacmon? Filmoje, gjitha shkojnë të AMP-ja, ne do ta ndjekim ligjërisht. Çdo veprim i joni do të jetë brenda kuadrit ligjor. Pra kjo është Keni mbledhur informacion ku ne kena shumë informacione. Civil kanë provokuar. Shiko. Civil të policisë. Civil të policisë së shtetit kanë provokuar. Nuk e kemi. Kanë provokuar dhunë me punojës të policisë për të nganjëherë mund ta keni edhe nga përvoja. Nga përvoja. Shiko, nuk është e lehtë me nga gjështume. Nga përvoja, unë e di shumë mirë kur janë të forcat e ndërhyrjes shpejt nganjëherë dhe e humbin, toruan në menaxhimin e turmës. Menaxhimi i turmës është art. E ke parasysh? Pra, domethënë do flisja derisa të thaj pshtyma sa gabime bën, sa unë qesh me lot, sepse domethënë se sa a e vutë re se si gjysën e policisë me makinën e ujit i lagu, se nuk ndodh. Formacionet janë caktuar se si bëhen. Domethënë e thanë thjesht, nëse ti do të nxjerrësh mbrojtësat përmes sulmu me ba gol, e le pa mbrojtje. E ke parasysh, prandaj janë disa gjëra, skalionet, shkallëzimi i forcave, shkallëzimi i përdorimit të forcës, janë koncepte. Pastaj shive çka gabimi kanë, ta them. Vinë shumë forca dhe s'kan një komandë. Nuk kanë shumë komandë. Po, nuk kanë të unifikuar veprimet. Pse unë e di, nuk pra ndryshe vepron forca e rendit, ndryshe veprojnë shqiponja, ndryshe veprojnë operacionalja. Po, ndryshe vepron forcat e ndërhyrjes shpejtat. E ke parasysh? Pra, domethënë, është unifikimi i tyre. Standard janë në një standard me letra janë. Ke parasysh? Mos unifikimi, mos pasja një komande dhe urdhri në botë, ku ka kaq shumë forca, është një post komandë. Dhe secili komandant nuk është në terren. Si shefi i komisariatit një pa kask. Nuk është në terren, është brenda post komandë dhe ai nga aty ka një komandant që secili merr urdhër, secili e merr njerëz, secili është zjarr fiksi, forcat e rendit, xhandarmeria, të gjitha janë krejt bashk dhe urdhri merret i unifikuar. Ke parasysh, ata janë si hordhive. Më besoni, pra ne i them, do t'ja u shkallafis formacionet, do t'ja bëjnë nëse ata do të marrin dhe do sinqerisht, nëse ata do të hedhin gaz ndaj grave, fëmijëve, pleqjve, ti je i bindur që do ta bëjnë. Le të shtojnë hapu burg, pra pa përdor dhunë, do t'i lodhin që ti ke për t'i pasë ka për... Jo, janë të tërë për t'a parë. Okej, fjallën e ke dhënë. Me skalione. Me skalione. Je ki pari qinqja, fje qinqja tjetër, ai ku do t'i ndroj forca? Unë kam ndrimin pa fund. Ne jemi në shesh 10.000, 20.000, 30.000, 100.000 do arrijë. Nuk du me bankte. Ne vetëm me pranin ton, do t'a fitojmë këtë luftë herët apo vonë. Një pyetje ka Nevila. Nevil. 2.
Atëre, si që është për lakuse që kam përgohë patronazhistët për të qenë një të hyrë? Që nuk duket. Ne jemi gjithë ku. Ato që nuk Kjo shtëpia ime, Jemi një format, shkrujta aty. Prita marrit parë. Patronazhistët, kjo qenje e pështirë. Si quhet lum e jo prrua? Sepse nuk shterr kurrë. Pra, në bazë të situatës meteorologjike është lumi. Po, ju e vutre që edhe ato ditë që ishin masivisht. Ne nuk ishim euforik, se e di maratonën që do kenë. Ata mendoni se ai që ka mizën në full vrejt, të kriminalët janë edhe kacakën. Erdi vjeshta. metaforë do ma përdorë. Nuk është trimur, polici. Dhe qa kishe tjetër? Një format, është balkon, është çdo njëri. Do shikon, bisht në shak të ikin me prapë. Pra që tregon që përpaksohet. Dhe dy fjalë dhe dy Figurave që flasin në protest. për atë që kërsta. Porosit pra, patronazhistët të futur në protest që identifikojnë Mirë se të vit. që identifikojnë se cilin që qojnë njerëz ke shtëpia dhe i thonë që mos vini O Ledvin, i madhe i vogël Ledvin për vile kur futet. Folin çik për ato, po patronazhistët nuk e prekën. Tani lumi. Hajt, kush është diferenca lumi që duket dhe ai që s'duket? Pa lumi shiko. Lumi, pse quhet lumi jo prrua? Sepse lumi nuk ndalon, pavarësisht mund të ketë. Është gjithmonë i rrjedhshëm. Po, i rrjedhshëm pra, domethënë nuk do të ndaloj. Ama kur fillojnë shirat, pse presim ne mu mush diga? Në shtator. Presim sezonin. Po, sezon do Po vinë. vije vapa edhe. Ne majtëm flagën, a thash flagën për maj? Tash ti? Ne deri tani, a i treguam botën se jemi të kulturuar të edukuar, a jemi në faqet e para të gjithë medjave botërore, sepse ti e ndjek. A ja kena ba helaq imazhin të cilin me 10 vjet është mundu me ngrit dhe me miliona dollar është mundu për me kamuflu fasadët. Ja dogjën fasadët, si që shu dogjë fasada e palatit të banorëve të shkret të farmacia 10. E vutre, karton. Do me thënë presim porua. Pa tjetër. Dhe ne vetëm me prezencë, me prani, ne jam shumë i bindur që do ta mundojmë. Këtu, në shesh. Do në 100.000, do në 500.000. Të gjithë do jemi në shesh. I madh i vogël, i bëj thirrje edhe në gjithë një gjë. Gra, fëmijë, socialist, demokrat, ke përzysh, pas sistema këtu në shesh, ata që besojnë me të vërtet që do bëjmë një vend. Edhe shiko, Anduen, e ndjej, tash po më flet shqisja gjatë. Se në na thënë sorra. Ma mirë sorrë. E sorran, po me dignitet, se sa një funksionar i këtij shteti që të japin urdhër me vepru jashtë ligjit. Është jashtëzakonisht e papranueshme. Prandaj ka ardhur gjendja në këtë formë. Se do të them vetëm një fakt, minimumi. A kupton që në këtë vend për 13 vjet minimumi me letrat të këtij shteti janë menaxhu 80 miliard dollar. Ku janë? Në pavione sot është deri në kufit. Në spitale, Megjithatë, në fabrika, Ku janë? janë 80 shkolla. miliard. Se do bëjmë vetëm një krahas, janë 80 miliard? po, në Në bujësi. rrugë kombi. O ba një në rrugë rrugë, kombi po. 1.5 miliard, ndoshta kanë vjedh, ndoshta, siç flitet në media, 200-300 milion. I kanë vjedh, ndoshta. Ndoshta. Po. Po ama në përqindje, ama i bjen 80 rruga kombi, ku janë? Të paktën 8 ishin. Se po t'ishin kryqe tërtor, minimumi kishim autostradat, mrena parametrave. Minimumi do kishin disa gjëra. Ku janë? Policët i ke zhvesht me atleta, hajde shko shifi. Policët i ke me rrobat dalë jashtë boje. Policët e ose unë i vej re, ata nuk ndrojnë dot një bluzë. E imagjinon dot? Mjetet e policisë i kemi qira. Ka turp më të madh. Unë punoj shofer kamioni, kam ngarku me 10 makina me qeraqe, i përdorin 2 vjet, i blej Gjermani. Direkt nga këtu, kaq pasur jemi, këtu po hikin lekë. Unë po ju tregoj disa gjëra të vackla. Tjerat imagjinojeni vetë. Patjetër. Pra vetëm vidh e kanë fut këtë lop në shtrungë e mielin e si japin as me hangër. A imagjinon dot? Se që kjo është tashmë e qartë, në base është prekur është edhe ndërgjegja e njerëzve tashmë përndajën këta janë këtu po
Kishte edhe një pyetje tjetër krenar. Si e shikon taktikën që po përdor qeveria? Janë kretë në drejtën e vetë ata. Janë duan të mbajnë karikën. Po, në arsenalin e tyre ne jemi të gjithë Shantazhimet, patronazhistë. të gjithë atë, ama sa Sulsit këtu. ne do t'i bëjmë që ata do gabojnë aty e këtë mrak. Kjo është luftë psikologjike. Jemi përballë, por ata nuk e se na thonë sorra e korba. A ka ma inteligjencë se korbi? Thuj. S'ka ma inteligjencë se korbi. Hapeni, shive, korbi është inteligjent. Korbi arrihet në behaviorizëm ta mësosh inteligjent. Ne jemi të shkolluar, unë sa kam moshën fiziologjike kam shkollë. Unë nuk më lejohet me gabu, unë jam shtetdashës. Unë du institucionet e mia, unë du që t'jetë gjithçka. Ke përgjithësisht me çdo lloj kushti, edhe me jetën time, do ta mbroj këtë ide. Ne jemi paqësor, ne në mënyrë kategorike, ne duam institucionet tona. Ke përgjithësisht ne mezi prej unë kënaqem kur e shoh, se unë gjysën i njoh. Ke përgjithësisht i njoh edhe nga nuhatja e profesionit se kush është i shërbimeve. Mirë se të vinë, por nuk lejoj. Domethënë, të më thush mu terrorist. Është shkelje të gjitha e etikës, komunikimit. Terrorist po, ku i ke forca speciale të vinë të na arrestoj. Ne jemi terrorista, ne jena oficera në betim për këtë flamur. Ne jena, ja në një moment, kush me nov luft. Ato jena, do rreshtohen, unë jam kolonel, unë jam programu me drejtu armat. Më thot mu terrorist ta vlan balla, e krijes pa formë, e kap ti reform e kap. Turp të ke. Terrorista, këta janë? Dhe ti besoni që ata do gabojnë me këtë mënyrë? Janë duke gabu, në çdo hap. Nxitun tash ti e shef se që ju plasi, a ka simbolik më të bukur, se edhe mu më vje keq. Sinqerisht më vjen keq, e do ndjesin time, kur shkojnë ata që kanë besu të Partia Socialiste dhe i djegin të sjerat. Nuk është normal. Është normale, Pra, patjetër. pjesa ime erë thot, sa mirë, vetëm të vloj. Por pjesa ime racionale nuk është normale, sepse ne duhet kemi një parti socialiste të shëndetshme. Duhet jetë, ka burra e gra, një armatë të tërë që janë të ndershëm, janë njerëz të mirë, që e duan këtë vend, janë patriot. Ne shkojnë mbas një sekti. Nga një katastrofë, siç ka te PD-ja, që s'duhet shkojnë mbas një individi. Siç ka te një X parti tjetër. Ke parasysh, dhe shpresa jonë e madhe, kjo është që të bëhen rregullat mjaft ma, nuk duron ma këta. Për mendimin tim. Faleminderit shumë, krenar. Kënaqësi të komunikoj me ty gjithmonë. Je shumë i këmbë, shumë i saktë, shumë i informuar. Faleminderit që të kemi domethënë. Faleminderit shumë. Edhe ju për hapësirën, për gjithë komunikojmë se kjo ne do ta mujsim me prezencë me elektron. Elektroni do punoj për ne. Me besoni, elektroni. Edhe do ta bëjmë fun oram me touch halal e paç. Po normal.